Është gjetur i varur sot në orët e hershme të mëngjesit 25-vjeçari MH nga Tetova në shkallët e objektit të postës së Tetovës, që shfrytëzohen edhe nga Forumi Rinor i Bashkimit Demokratik për Integrim. Trupin e pajete ka gjetur vllau i të ngjirit, i cili më pas ka njoftuar policinë dhe familjen. Policia nuk ka dalur me informacione rreth këtij rasti, ndërsa në vend ngjarje hetime kanë bërë pjesëtarët e sektorit të punëve të brendshme dhe të prokurorisë së Tetovës. Sipas burimeve nga vend ngjarja, 25-vjeçari deri dje ka qenë në vendin e tij të punës në një lokal në Detov, kurse në orët e mbrëmjes ka ndërruar vllaun e tij, i cili ka punuar në këtë objekt. Gjatë ditës së sotme, kur vllau ka shkuar në vendin e punës, e ka gjetur të varur në kabël në shkallët e objektit vllaun e tij. Sipas informacioneve nga terreni, në mungesë të informacioneve zyrtare, familjarët kanë kërkuar që të kryhet obduksion mbi trupin e tij nga mjeku i mjekësisë ligjore. Ndryshe sipas informacioneve, tashmë injeri para disa muajve kishte diplomuar në Universitetin Shtetëror të Detovës, ndërsa deri më tani nuk kishte shfaqur probleme.